Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me emisionin Info 10 këtu në Kanal 10. Unë jam Kushtrim Kadriu dhe përgjatë 2 orëve do të sjellim informacionet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Gjatë këtij emisioni do të kemi intervistë në studio me ministrin e detyrë të drejtësisë Selim Selimi, si dhe lidhje të drejtë për drejtë me shoqatën e gastronomëve të Kosovës, me përfaqësuesin e saj, për cilën reagime të para sa i përket vendimit të qeverisë për lehtësimin e masave kundër pandemisë. Por këtë edicion e nisim me lajmin e fundit të ndëruar shikues. Një zyrtar i policisë të Kosovës, Fadel Syleviqi, dyshohet se është gjetur i vdekur te liçeni i Badovcit. Kanal 10 ka biseduar me zyrtarët e policisë të Kosovës, të cilët kanë konfirmuar se një trup i pajetë është gjetur në afërsi të liçenit të Badovcit, por nuk kanë konfirmuar se bëhet fjalë pikrisht për këtë person. Sigurisht gjatë këtij edicioni do të sjellim informacionet e fundit lidhur me këtë ngjarje. Ndërkohë, si zakonisht në kuadër të emisionit Info 10, do të kemi lajmet për fillim dhe në studion tjetër atje është kolegja Fitore Ajeti. Përshëndetje Fitore, linja për ty. Përshëndetje për ty Kushtrim dhe gjithë shikuesit e Kanal 10. Lideri institucional të partive politike dhe qytetarë të shumtë kanë bërë homazhe në kompleksin memorial në Reçak në përvjetorin e masakrës të vitit 1999. Ushtruesja e detyrës së presidentes Vjosa Osmani ka përkujtuar viktimat e kësaj masakre, duke e cilësuar si njërën ndër masakrat më të tmerrshme në historinë e njerëzimit. Osmani ka thënë se duhet të vihet drejtësi për të gjithë të rënët e këtij gjenocidi. Edhe kryeministri në detyrë Abdulla Hoti ka përkujtuar të rënët për liri. Nga Reçaku, Hoti ka kërkuar që të gjithë kryerësit e krimeve ndaj shqiptarëve të vihen në paradrejtësisë. Në përkujtim të masakrës së Reçakut, për homazhe kanë shkuar edhe krerët e partive politike në vend. Nga Reçaku kanë përmendur edhe ish-krerët e UÇK-s që sipas tyre po mbahen padrejtisht në Hagë. Me 15 mars të vitit 1999, forcat serbe vranë dhe masakruan 45 civil shqiptar në fshatin Reçak të Shtimas. Masakra e Reçakut është ndër dëshmit më autentike të gjenocidit serb në Kosovë. Në fakt është vendi ku përfundimisht u dëshmua qëllimi i Serbisë për shfarosjen e popullit shqiptar. Prandaj nga këtu, por edhe duke nderuar gjithë dëshmorët e martirët anëkënd Kosovës, duhet me zë të lartë ta themi këtë të vërtet, duke kërkuar drejtësi për të gjithë ata që ishin viktima civile, por edhe për të gjithë të tjerët që ranë në mënyrë që sot ne ta gëzojmë lirinë e vendit tonë. Ngjarja që ka ndodhur këtu e ka sensibilizuar botën mbar për gjendjen, terrorin, vrasje që në atë kohë ndodhin në Kosovë. Me vite tëra, po që kanë kulmu me këtë ditë, po dhe me plot masakrat të tjera. Jo vetëm urdhërdhënësit, por edhe ekzekutorët dihen me emra në shumë raste, jo vetëm në masakrën e Reçakut, dhe është detyre e shtetit tonë, por edhe faktorëve ndërkombëtar që t'i ndjekim, t'i gjykojmë e t'i dënojmë ata. Me qenë se nuk mund të ketë paqe të qëndrueshme, për drejsa nuk ka drejtësi e cila sjell rehabilitim për viktimat e dënim për kriminalet. Një ngjarje e cila në fakt lëvizi ndërgjegjen e botës dhe si rezultati lëvizjes së ndërgjegjes së botës ndodhi edhe intervenimi i NATO-s në Kosovë. Dhe natyrisht ne jemi këtu pas 21 vitësh, ku Kosova është e lirë, e pavarur, dhe e nderojmë këtë ngjarje, po asnjëherë nuk e menduam që pas 21 vitësh ne do të jemi në Raçak, pa kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Veselin, pa presidentin e Republikës, zotin Thaçi, pa Jakup Krasniqin, pa Recep Selimin, pa liderët e UÇK-s dhe pa liderët e PDK-s, të cilët në mënyrë të padrejtë po përballen me një gjykatë dhe për të cilët jem të sigurt që do të kthehen të lirë, që do të jenë fitimtar dhe do të jenë faqebardh.
e vërtet që liria ka emër, e ka prekazin, e ka reqakun, i ka varet edhe i ka vujtjet e dhimjet e gjitha tyre që ma dashut i kanë themel lirish, lavdije për jetëshme. Reqaki vazhden tjetë, ftyra e turpit e Serbisë. Reqaki vazhden tjetë njolla e cila për cilë, dhe është njollë në balin e drejtorëve të Serbisë e cilët vazhdojnë të mojnë, ata të cilët e bënë këtë masakër. Dhe deri sa në Beograd vazhdojnë të mohohet gjenociti dhe masakrat që e mbërë në këndë Kosovë, se posa që ishtë në Reqak, është sinjali me aftushëm për botën e qytetruar për të reguar se në Serbi ata të cilët kanë masakruar, terrorizuar një kom, vazhdojnë të drejtojnë vendin e tyre. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Philip Kosnet, ka përkujtuar masakrën e Reqakut. Kosnet ka thënë se do të angazhohen për të siguruar drejtësi. Sot ne qëndrojmë me Kosovën duke nderuar përkujtimin për viktimat e masakrës së Reqakut dhe për të riafirmuar angazhimin ton për të siguruar drejtësi dhe lehtësim për familjet e tyre dhe të dashurit, ka shkruar Kosnet. Edhe ambasadori i Italisë në Kosovë, Nicola Orlando, ka përkujtuar masakrën e Reqakut. Në përvjetorin e masakrës së Reqakut ne kujtojmë viktimat dhe pohojmë domosdoshmërinë e drejtësisë dhe pajtimit në Kosovë dhe rajon, ka shkruar Orlando në Twitter. Kryeministri në detyrë Abdulla Hoti ka prezentuar programin për rimëkëmbje ekonomike për vitin 2021. Hoti ka njoftuar se nga 16 masat që përfshin ky program, 6.5 milion euro janë ndarë për bizneset e vogla dhe mbi 5 milion për organizimin e mësimit dhe milionat të tjerë si ndim për sektorët e prekur nga pandemia. Qeveria do të ndimoj edhe familjet e dëmtuara nga vëshimet, derisa personat në skema sociale do të kene edhe për 3 muaj dy fishim të mjeteve që marrin. Programi për rimëkëmbje parashef fond prej më shumë se 222 milion euro. Këndohë një shumë tjetër prej 3 milion euro në basë të primtimit tonë me sektorin e gastronomisë, pasi është sektorin që është prekur më shumë nga vendimet e qeverisë për menaxhim të pandemisë, një shumë prej 3 milion euro për të ndohë gastronomëve, hoteleve, restoraneve, salave të dasmave, salave të sportit, qendrave rehabilituese dhe të ngjashme. Është nda shuma prej 13.5 milion eurove, bëhet fjalë për rritjen prej 30 euro të se cilit pension i cili merë më pak se 100 euro. Kryetari Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, tha se janë të pak kënaqur me programin për rimëkëmbje ekonomike për vitin 2021. Si pas ti, shuma prej 6.5 milion euro për të vetëpunësuarit për bizneset e vogla janë të pamjaftueshme. Në një konferencë për media, Rukiqi ka thënë se me rritje të skemave sociale nuk mund të arrijë të rimëkëmbje ekonomike, nga se duhet të ndihmohet sektori privat. Kemi të pak nashën si sektor privat, pjesa ndarë për sektorin privat është jashtëzakonisht e vogël. 6.5 milion euro janë për pagat e punëtorve edhe të vetë punësuarve në sektorin privat, në sektor të dëmtuar nga pandemia, që nuk janë numëri vogël dhe nuk është numëri vogël i kompanive, dhe 6.5 milion euro është jashtëzakonisht e pamjaftushme. Supozojmë që me 60 milion euro që kanë qenë të ndarë a herën e kaluar, bizneset i kanë përfitu mesatarisht nga 290 euro, tash me 6.5 milion euro mund të amërni me mend sa shuma që mund të përfitojnë bizneset nga subvencionimi pagave. Do më thonë të tjetë shumë jashtëzakonisht e vogël. 7 persona kanë vdekur nga COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë. Ndërkaq si pas raportit të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, nga 1659 mostra, prej tyre 296 persona kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. Gjatë kësaj periude janë shëruar edhe 526 pacient, derisa numri i rasteve aktive është 5164. Që nga fillimi i pandemisë në Kosovë nga COVID-19 kanë vdekur 1399 persona.
Me propozimin e Ministrisë së Shëndetësisë, Qeveria e Kosovës ka aprovuar vendimin për ndryshimin e masave të përgjithshme dhe specifike për mbrojtjen nga pandemia COVID-19. Me këtë vendim janë kategorizuar komunat me rrezik të ulët, komunat me rrezik të mesëm dhe komunat në rrezik të lartë. Sipas vendimit të ri, sektori i hotelierisë dhe gastronomisë që operojnë në zonat me rrezik më të ulët do të punojnë deri në orën 21, ndërsa pas orës 22 punojnë me shërbim porosim me dërges. Edhe bizneset që operojnë në zonën me rrezik të mesëm do t'u lejohet puna deri në orën 22, ndërsa bizneset që funksionojnë në zonat e kuqe do të punojnë nga ora 5 deri në orën 21. Kabineti qeveritar ka marrë vendim që t'ia lejojë Ministrisë së Shëndetësisë të negocioj për vaksinën anti-Covid pa procedurat e prokurimit publik. Masat e cilat sot e kanë marrë edhe votën e qeverisë Republikës së Kosovës, konsistojnë që në hapsinat të mbyllura ndalohet grumbullimi shtetarve në numër prej më shumë se 30 persona. Ndërsa në sheshet publike, parqe, vende publike, qendra rekreative dimrore dhe të ngjashme lejohet grumbullimi deri në 50 persona me parashtim të rastit të lejuara sipas vendimit në fuqi. Po ashtu, të gjitha turbimet publike, të organizuara në hapësirat publike, të gjitha formave ndalohen në jo më shumë se 50 persona. Kandidati i Partisë Demokratike të Kosovës për kryeministër Enver Hoxhaj ka njoftuar se Lëvizja për Drejtësi do të jetë pjesë e listës së kandidatëve të PDK-s për deputet. Kryetari i kësaj partie Sulejman Çerkezi do të jetë pjesë e listës së kandidatëve për deputet. Në konferencë për media, PDK-ja ka prezantuar adhirimin e ri. Ish-ministri i Arsimit Shoqëri Bytyçi ka ndruar sërish parti pas kalimit në Partinë Socialdemokrate në vitin 2019, pas largimit nga Nisma, ai nga sot është pjesë e Partisë Demokratike të Kosovës. Platforma jonë qeverisë është rimëkëmbje, dhe rimëkëmbja fillon prej rimëkëmbjes ekonomike, dhe shëshëriu do tjetë pjesë e ekipit që do të kemi në ndarmën në qeverinë e Kosovës sa i takon zhvillimit ekonomik. Tashme, po rikëthejem në fakt një familjen e madhe të PDK-s, në një ekip i cili është sa intelektual, paq edhe profesional, që është i gatshëm për të marrë përgjësi për sfidat që e presin vendin tonë. Dhe normalisht ekipi është shumë i vetëdijshëm që sfidat janë të mëdha, dhe të cilat duhet këtë përgjësi për këto sfida. Ministria e Drejtësisë ka finalizuar të pramtën në projekt ligje në përgjykatën komerciale, për të cilën Ministri i Drejtësisë Selim Selimi tha se do të eliminoj barierat për bizneset. Selimi u shpreh se ky është një lajm i mirë për qytetarët e në veçanti për bizneset, të cilat do të kenë një adresë ku do të zgjidhin kontestat e tyre. E kryesuesi i grupit punues për themelimin e gjykatës komerciale, Florian Dushi, tha se me ndihmën e faktorit ndërkombëtar, Kosova ka krijuar legjislacion bashkohor i cili krijon zamentin më të rëndësishëm për zhvillim të qëndrueshëm ekonomik të vendit. Sot e kemi pas një mbledhje të grupit punus në përkujtim të masakrës e Reçakut, që është kthesa historike edhe kthesa më e dhimbshme, e cila do të thotë na ka bërë që të ngrihemi nga hiri e ta ndërtojmë të që e kemi sot. Ky institut vazhdon punën, sot është prezentuar organogrami, është duke u punuar në organogram. Unë nuk isha dasht që të jap një datë, nuk isha dasht që t'i nguti, përshkak që është shumë i rëndësishëm që t'jetë një institut i qëndrushëm, por mendoj që kjo punë do të shkojë edhe për te zgjedhjeve, sepse nuk e kemi bërë për zgjedhje. Edhe sot do që ata ka nevojë për kohë, ne do t'i japim kohë në dispozicion, vetëm le t'jetë një institut i qëndrushëm edhe një institut i përhershëm. Përfaqësuesit e listës së Serbëve të udhëhequr nga kryetari i kësaj partie, Goran Rakic, kanë dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve listën me emrat e kandidatëve për deputet për zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Kosovë. Rakic deklaroi se janë 20 kandidat në listë, për të cilët tha se janë më të mirë dhe se subjekti i tij ka përkrahjen e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Rakic u bëri thirrje qytetarëve që të dalin sa më masovisht në zgjedhjet e 14 shkurtit.
Naravno, i ovog puta srpska lista na svojoj listi ima... Lista sërbe edhe këtëherë ka kandidatët më të mirë në listën e saj. Pas këtyre njerëzve të listës sërbe janë rezultatet. Ajo që është më rëndësishmja është se pas listës sërbe, si dhe pas popullit sërb, qëndrën presidenti Aleksandar Vučić dhe unë jam thellësisht i bindur. Do me thënë, unë e di se lista sërbe do të fitoj të gjitha 10 mandatet, tha Rakeq. Mojti svih 10 mandata... Organizata Germin ka dërzuar ankesë në gjykatën e supreme kundër vendimit të panelit të zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. PZOAP ka hedhur poshtë ankesën lidhur me verifikimin e aplikacioneve për regjistrim të votuesve jashtë Kosovës. Të pramtën kjo organizat ka njoftuar se do të shfrytëzojnë të gjitha mjetet juridike për të kontestuar këtë vendim. Megjithatë u tha se presim nga gjykata supreme që të anuloj të dyja vendimet, atë PZOAP-s por edhe të KQZ-s. Drejtori organizatës Germin Lirim Krasniqi ta se ky vendim shkel dhe cenon të drejtat themelore të votuesve jashtë vendit. Të ndëruar shikues, ishin këto të gjitha informacionet për këtë edicion. Lajmësh, juve vazhdoni të qëndroni me Info 10 dhe Kushtrimin. Faleminderit. Faleminderit shumë Fitore për informacionet që na i solle për shikuesit tanë, ndërsa tani do të cilim një kronik që flet për homajet që sot janë zhvilluar në kompleksin memorial në Reçak, atje ku lider institucional dhe të partive politike kanë bërë homaje në 22 vjetorin e masakrës Reçakut, ku forcat serbe kanë vrarë dhe masakruar mbi 25 civil shqiptar. Kanë kaluar 22 vite nga masakrimi i 45 shqiptarëve civil nga forcat serbe në Reçak të Shtimes. Trupat e të masakruarve nuk ju dorëzuan familjarëve për disa javë. E gjatë kësaj kohe, u krijua delegacioni i Kosovës për bisedime me Serbinë, të cila do të zhvilloheshin në Rambujet të Francës. 22 vite pas, në homazhe në kompleksin memorial të Reçakut, ishin krer institucionesh dhe të partive politike. Ushtruesja detyrës e presidentes, Vjosa Osmani, ka thënë se Serbia ende ka një mendje genocidale, derisa kryeministri në detyrë, Avdulla Hoti, ka kërkuar drejtësi. Masakra e Reçakut është ndër dëshmit më autentike të genocidit serb në Kosovë. Në fakt, është vendi ku përfundimisht u dëshmua qëllimi i Serbisë për shfarosjen e popullit shqiptar. Asnjëherë nuk do të prejen të qetë këta trupa derisa ata që kanë kryer këto vepra nuk e marrin dënimin e merituar. Për aq kohë sa nuk ka drejtësi, sipas kryetarit të vetvendosjes, nuk do të ketë paqe të qëndrueshme. Jo vetëm urdhërdhënësit, por edhe ekzekutorët dihen me emra në shumë raste, jo vetëm në masakrën e Reçakut, dhe është detyre e shtetit ton, por edhe faktorëve ndërkombëtar, që t'i ndjekim, t'i gjykojmë e t'i dënojmë ata. Në këtë përvjetor, u kujtuan edhe ish pjestarët të ushtrisë lirimtare të Kosovës, që tani janë në hak duke u akuzuar për krime lufte. Asnjëherë nuk e mendu që pas 21 vitësh, ne do të jemi në Raçak, pa kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Veselin, pa presidentin e Republikës, zotin Thaçi, pa Jakup Krasniqin, pa Recep Selimin, pa liderët të UÇK-s dhe pa liderët të PDK-s, të cilët në mënyrë të padrejt po përballen me një gjykatë. Dy ish komandantët e UÇK-s, tanë një krer të partive politike, e kanë konsideruar Reçakun si simbol të lirisë. E vërtet që liria ka emër, e ka prekazin, e ka Reçakun, i ka varët dhe i ka vujtjet e dhimjet e gjitha tyre që ma dashut i kanë themel të lirish. Reçak i vazhden tjetë, ftyra e turpit e Serbisë. Reçak i vazhden tjetë njolla e cila për cilë dhe është njollë në balin e drejtorëve të Serbisë e cilët vazhdojnë të mojnë, ata të cilët e bënë këtë masakrë. Masakra e Reçakut u dëshmua nga misioni i OSBE-s në Kosovë që pasoi ndërhyrjen e NATO-s ndaj caçeve serbe. Shkova tani për bisedën në studio të ndëruar shikues, ashtu siç ju paralajmërova,
Në studia kam tëftuar Ministrin e detyrë të drejtësis nga radhët e AK-s, Zotin Selim Selimi. Mirë se vini, Zotin Selimi. Zotin Selimi, nisim këtë bisedë me zhvillimet politike, me zgjedhjet e parakoshme. Si e gjejnë AK-n këto zgjedhje, nga se duket se ka filluar që fushata parazgjedhore? Po, AK-ja është e përgatitur. Ne kemi qenë të përgatitur për këto zgjedhje, do thotë qysh më herët. Në këto zgjedhje ne e hym me një vetbesim edhe e hym me një ofert, e cila është ofert për qytetarin. Kjo ofert është me një vërtetim të punës tonë si ne kemi bo më herët, gjatë udhëheqjes së kryeministrit Aradinaj, edhe gjatë kësaj qeverie edhe ministrave të Aleancës për Armërinë e Kosovës. Kjo ofert ka të bëj me rimëkëmbjen ekonomike, do thotë zhvillimin ekonomik pakon, e cila është e domosdoshme për bizneset. Kjo ofertë ka të bëjë me ushtrinë, kjo ofertë ka të bëjë me sigurinë e Republikës së Kosovës, por më së rëndësishmi kjo ofertë ka të bëjë me Ramush Haradinajin president. Do thotë Alianca po hin me një vizion qartë, Alianca po hin me një ofertë konkrete, Alianca po hin me një dëshmi se ne e mbajmë fjalën. Saherë që kemi qenë aty, punët e mëdha të shtetit janë kry. Po gjitha partitë, zoti Selimi, kanë si qëllim, si synim prioritet rimëkëmbjen ekonomike, po çfarë përmban programit të AK-ja sa përket pranimit të këmbjes ekonomike? Ne programin do ta shpalosim në ditë të vijme. Kandidati për president Ramush Haradinaj do ta prezantoj programin dhe shtyllat, pesë shtyllat e këtij programi ton. Unë nuk po them që edhe partitë tjera nuk e kanë vizionin e rimëkëmbjes, ekonominë, shëndetësinë e tjera, por ne kemi më të mirë. Ne kemi më të mirë për shkak se kemi planin më konkret, një plan të bëshëm, por për më shumë e kemi edhe motorin i cili e zbaton këtë plan. Do thot është let me pas një shkronjë një letër, por është fështirë me e zbatu. Ne e kemi vërtetu që i zbatojmë që është jetë mdo, sajrë që vendi është në kriza, ashtu si që ka qenë kur është rëziku sovraniteti edhe integriteti teritorial, ka qenë Ramush Haradinaj, ka qenë Aleanca, që ajo që e ka mbrojt edhe ka nëzjerë vendin për ati rëziku. Sajrë që është rëziku trepsha, tapit e trepshës, ka qenë Ramush Haradinaj që i ka kthyer ato tapi këtu, pavarësia energjetike, kur kemi qenë varur nga Serbia, ka qenë Ramush Haradinaj që e ka kthy pavarësinë energjetike, edhe shumë dëshmi tjera që tregojnë që ne jemi më të mirë edhe kemi programin më të mirë. Po gjatë qeverisë së Haradinaj ka ndodhur shumë skandale, kanë qenë vendime shumë të kritikuara, të kontestuara, rritja e pagave të vetes, e shumë vendime të tjera që e ka bllokuar, të themi, edhe në një farë mënyrë funksionimin e qeverisë. Kjo është njëra prej perspektivave, cilën e cekën ju, por çdo gjë që ju e quajtë skandal, unë mendoj që ekziston një arsye pse është bërë. Për shembull, e përmendët rritja e pagës vetës. Ne e kemi analizuar çysh mund me forcu drejtsinë e sundimin e ligjit. Për me realizu këtë forcim sundimit ligjit, e kemi pa që gjyqtarë e prokurori duhet me pas dignitet. Dignitetin e ka me kushtet mira të punës. Kushtet mira të punës janë paga e mirë. Për me bo pagën e mirë, e kemi analizu që duhet me undru tre ligje, edhe ne do të kishim mbet me një premtim bosh që shë janë bo për 20 vite. Alternativa ka qenë që të ndrohet vendimi qeveris, pasi që pagat e kështarë dhe prokurorë, ka qenë të ndrohet me pagat e ministrave. Do thotë, e ka qenë një ironi e qastit për shkak se unë mendoj që është e pa drejt kur të bëhet një vendim kaq madhor që trivialitetet ta mbizotrojnë debatin, ka qenë një reagim ironik i kandidatit për president Ramush Haradinaj. Por, në fundu arrit, unë ndruaj vendim, na e bajtëm çmimin e kritikës, ja ka rritë rrogën vetës, por tash gjyqtarët dhe prokurorët i kanë pagat më të mëdha në rajon, edhe si vjet, jemi shpallë vendi më i mirë për sundim të ligjit në rajonin tonë, edhe të dytë në Evropën Juglindore. Pra, këto janë rezultate që janë arritë të matshme nga ato vendime. Cilat janë ngjasat e AK-s pra në këto zgjedhje, duke parë gjitha këto zhvillime dhe rezultatet e shumë sondazheve, si ju vën juve si AK? Gjasat janë fitoria. Unë e di që mund të tingloj, do thotë e pakapshme, po fitoria është relative. Fitoria për ne është që ne të jemi kingmakers, apo ne të jemi qelësi i koalicionit tashëm. Por jo të parët, bro. Po edhe i pari është qelësi i koalicionit tashëm. Po është fitusi. Po është edhe qelësi i koalicionit tashëm. Por fitoria jonë do tjetë se ne do të jemi qelësi i një koalicionit tashëm i cili do tjetë koalicion stabil.
do të thotë numri I deputetëve ne nuk e dim, sepse kemi dalë në garë, sondazhet që kemi bërë rishtazi, na japin një shpresë që kemi edhe një bazen rritje e cila është e prekshme dhe kapshme për neve. Pra, edhe... thoni se do të ketë rritje ako janë në këto zgjedhje? Po, unë besoj shumë që do të ketë rritje, sondazhet po na japin atë shpresë, do të thotë çështje matematikës, normalisht ka kohë për të bërë fushat, edhe parti tjera janë në të njëjtën garë, në të njëjtën fushat, edhe kjo fushat, do të shqyrë zotit që është fushat demokratike, edhe shqyrë zotit që I kemi zgjedhje demokratike, rezultatet pranohen, bëhet transferimi demokratik I pushtetit, edhe Kosova ka kallzu këtë maturinë e vetë. Andaj, këtë jemi në këtë garë, edhe kjo rritje e jonja, në bazë të analizave që janë bërë nga ekspertë e sondazheve, është që ne mund të rritemi në atë bazenin e votave të cilat e përqafojnë idejen e temave të mëdha nacionale. Në legislaturën e fundit keni pasur 13 ose 14 deputet, apo jo? Po, e kishim 13, pastaj 14 me një ardhje dhe pastaj u bëm 15 me kyçin. Po ne se do të kaloni 15. Po nuk I di numrat, unë e di që ne do të fitojmë sepse do të jemi Chelsea, do të jemi kingmakers të qeverisë sashme. A mendoni se është strategji e mirë apo e gabuar të themi që AK-ja të mos kandidojë për postën e kryeministrit, por të kërkoj atë vetëm të presidentit. Është strategji e mirë për shkak që ne kemi hyrë racional. Do të thotë me një zgjedhje të hyrë racional. Me hyrë racional do të thotë me tregu cilën e kjo ofertën. Ne gjatë krejt qeverisjeve tona të mëhershme 2004, pastaj 2017, edhe në qeverisjen në këtë qeveri, kemi tregu që do të thotë jemi me letra qelë. Nuk kemi bërë makinacione apo pazare pra pa perdeve, por e kemi tragu qytetarit se cila është oferta jonë. Oferta jonë është kjo, Ramushi president për shkak temave të mëdha. Ramushi president për shkak që e ka dëshmu që I mbyll temat e mëdha. Por, alianca gjithashtu hynë edhe me një program qeverisës, edhe me një forcë qeverisëse. Pra, kjo është oferta racionale. Shumë kush e kritikan këtë qasje, sepse zgjedhjet nuk janë presidenciale, por janë zgjedhje për kuvend Kosovës, pra parlamentare. Po, shiko, ne jemi në Republikë Parlamentare. Do thot, fundi-fundit zgjedhjet janë vesh për parlament. Qaj parlament ka me zgjedhë presidenti, qaj parlament ka me zgjedhë kryeministrin. Aq së thojnë pse s'keni kryeministr, aq na mund t'i thojmë aty në pse s'keni kandidat për prezident. Sepse ky kuvend I zgjedhë. Ne jemi të hyjë për me zgjedhë deputet. Ata deputet do t'a formojnë qeverin, ata deputet do t'a bëjnë prezidentin. Do thot, argumenti se keni kandidatin për prezident e se keni për kryeministër, është I barazvlefshëm, si kur edhe argumenti e keni kandidatin për kryeministër, po se keni për prezident. Përshka që tri pozitat janë të hapura. Jemi Republikë Parlamentare, këto pushtete zgjidhen vetëm ka parlamenti. Pra, ju shkoni në këto zgjedhje me idenë që ta themi fituasi zgjedhjeve, nëse fiton vetë vendosje, bashkë me listën e Vjosa Osmanit, të besoni që të të keni një koalicion me vetëvendosjen? Unë nuk e di cila do t'jenë, do thotë, bashkimet apo koalicionet pas zgjedhore. Alianca në të zgjedhje garon e vetme, do thotë tash ky vendim është marrë. Kemi pas në listën tonë disa aderime të partisë shqiptare demokristiane, bollit kombëtar, por ju kanë bashkangjit aliancës. Do thotë, ne shkojmë të vetëm në të zgjedhje. Në koalicionet pas zgjedhore nuk kemi vijat kuqe për shkak që ne do të shkojmë për stabilitet. Stabiliteti do të thotë një qeveri stabile për me mbyll temat e mëdha, me një prezident stabil. Do të thotë ne kemi qeveris me PDK-n, kemi qeveris me LDK-n, kemi qeveris me Nismën, me AKR-n, por gjithashtu e kemi qenë fronti opozitar me VV-n. Do të thotë ne I dim avantajet, disavantajet e këtyre partive dhe avantajet dhe disavantajet e koalicioneve me këto parti. Edhe mendojmë që për vizionin ton, ne mund të gjejmë një gjutë të përbashkët pas zgjedhore me atë parti e cila na parafrohet më së shumti me programin ton. Po, dhe ju si AK-ja, a e keni bërgati apo jo listën e kandidatëve për deputet? Gati. Sot e kemi pas mbledhjen e Këshillit Drejtues, janë prezentuar do të thotë mbi 100 kandidat. I kemi disa pritje për të bërë lista për 110 kandidatëve, disa konfirmime. Ne ka se afati është deri të shtunën në orën 18. Po. Por e kemi listën, do të thotë kemi interesime, na duhet me I konfirmu disa prej vendeve cilat I kemi luajtur. Për ato interesime që janë shfaqe, cila duhet I selektojmë si matë përshtatshme për listën tonë. Kjo listë është listë e mirë, do të shihni,
listën e cila do të prezentohet së shpejti, është listë e cila është bazu në peshën e votës, është listë e cila është bazu në kierarkin partijake, kierarkin e ekzekutivit, në gjithashtu edhe prurjet e reja e kam pas një vend të dinjitetshëm edhe një vend përfaqësues në këtë listë, edhe mendoj që është listë e cila është optimale për me arrit programin tonë. Për dalim nga partijet e tjera, ju si a këtë keni qëndruar të themi kështu të heshtur sa i përket aderimeve. Keni këto dhe? Aderime, sigurisht i keni për cilë kandidat për prezident Ramos Paradinaj, i cili disa ditë me rend ka pas aderime të reja. E kam fjallin për figura kyqe publike. Figur kyqe është një njeri i cili e ka kry fakultetin, është i sukseshëm profesionin e vetë. U me do që është figur kyqe, një mjek, lider në profesionin e vetë, një IT i mirë në profesionin e vetë që punon me jashtë, një jurist i mirë, me do që këtojnë figura kyqe. Jo, a do tjeni kandidat për deputetet? Po, do tjeni kandidat për deputet, e kam shprejt interesimin tim, edhe emre em në listën pa numra, e cila është dërgu në këshillë dërgu, së është votu sot. Pra, do tjeme dhe unë, do të jemi ministrat dhe zanë skrymisi nga pjesa ekzekutivit. Pra, zotë Radina dhe ti prej listës, por nuk do tjetë kandidat për kryeministër, kush janë pesë të parë, të themi? Zotë Radina dhe ti prej listës, si kandidat për president, zjedhe parlamentare, parlamenti përcakton prezident dhe kryeministër, na kemi ofertë për president. Ata pesë parë do të bëhen publik së shpejti, por do tjenë figura cilat e kanë dëshmu punën në teren, lidhjen e votës, figura të reja, prurje me kredibilitet të lartë, edhe figura të dëshmuara në ekzekutim. Pra këto janë kriteret cilat do t'jenë për shembull peshë e aporë. Po, zotë Selimi, ka raste kur figura të ndryshme politike në vend nuk arrin të zgjidhen deputet të kuvendit të Kosovës. Ju, zotë Selimi, çfarë keni për t'i ofruar qytetarëve, me çfarë programi, me çfarë ideje do të kandidoni në këto zgjedhje, me që është hera parë nëse nuk apo i që ju kandidoni për deputet? Po, faleminderit për këtë pyetje, edhe faleminderit për dhënien e hapësirës që ta bëni promovim edhe në emisionin e ju. Nuk është promovim, por është pyetje. Po, faleminderit. Pra, unë do të thotë ofertën cilën e kemi na është në program qeverisës, por unë mendoj që Ministria e Drejtësisë, cilën e ka mullëhequr, unë ka bërë punë të mëdha, do të thotë themelimin e institutit. Ministria e Drejtësisë, ok. Institutin për ulëmtimin e krimeve të luftës, gjykatën komerciale, kodin civil, procedurën penale, e cila rregullon djegjen mungesë të kriminalëve që janë në Serbi, edhe e cila gjithashtu le hapësirë për me heq gjithë të korruptumit që kanë akt akuza prej vendeve në administratë publike, pra kemi bo punë edhe gjithashtu angazhimi im si këshiltari kryeministit Aradina e pasaj shefi stafit në të gjitha temat, qoftë dialogut, qoftë temat e brendshme cilat kanë bëjnë me trepshën, me pavarësinë energjetike, ushtrin, mendoj që e kanë fituar një përvojë të mjaftueshme duke qenë pjesë e kabinetit kryeministit Aradina dhe pasaj si minister që ta bëjnë një ofertë për ta kërkuar votën. Po, dhe pikrish duat ndalëm të puna juaj si minister, tash jeni minister në detyr. Para se të bëheshit minister, zotë Selimi, vi kam pasur të ftuar në një studia, ju keni shprehur shumë skepticizëm sa i përket pikrish procesit të vetingut. Po, keni pasur shumë e dyshje. Absolutisht, dhe këtë to më dyshje i kam realizu duke i hequr këto më dyshje. Më dyshjet e mija kanë qenë që vetingu nuk duhet jetë politikë. Ai vetë nga jo listë ka qenë e vendosur nga një person politik. Unë gjithashtu jam, do të thotë, i emruar politik, e barti një pozici minister politik, po unë nuk du me prish sistemin e drejtësisë. Kini qenë kundër, në fakt, vetingut plot. Qa ti vetingut a, halojëm kundër, për që ato e kemi ndryshu. Qa kemi ndryshu, cilja, e dim që zote Selimi ta shka një raport, draft raport për procesin e reformave në drejtësisë si quen, në mesin e tyre, katër modalitete, cilje do tjetë për zgjedhja, cilë do tjetë për zgjedhja? Nuk është vendosur ende, unë mund të atregoj qëndrimin tim personal. Qëndrimi im, do të thotë për mu, cili mendoj që është i duhur, është ai kombinuari. Përshka kështë i kombinuari, na e papsir me bo një sistem të përhershëm të vetingut, jo sistem politik për me dalë televizore me mlelë do vota, me thonë, kemi je krejt, se s'do të më dëmtu sistemi drejtësis, do të më mbrojt në dershmit, prokurorët dhe gjykasë të ndershëm do të më mbrojt, do të më largu ata që janë të korruptum. Edhe i kombinuari do të amundësonte një mekanizëm cilë do tjeti përhershëm.
Jo një mekanizëm që bëhet kohë mbas kohë, sa herë që ka nevojë politika për të një diverzion politik apo për të mbledhur disa vota, por një sistem shtetëror institucional që do të bëjë vetëm të përhershëm. Po dhe duket se kjo juve nuk do t'i takoj apo jo, se do të mbetet qeveria sa arsh me këtë proces. Po, unë mendoj që ajo është një çështje relative, mund t'i takoj edhe aleancës si pjesë e qeverisë arshme, po cili do ministër që vjen, qofsha ai edhe unë, i ka planet e gatshme që janë plane objektive, nuk janë plane politike, të shkruara, të përpiluara nga ekspert dhe nga të gjitha institucionet, të gjithë setorët, plane që janë të implementueshme, do thotë trashëgimia për ministrin e arshëm, apo ministren e arshme, është që të gjitha këto plane janë më njëherë të realizueshme, edhe janë plane të cilat janë më njëherë që mund bëhen operacionale. Çfarë dallon këtë proces që ju e keni nisur dhe keni arritur deri diku të themi, me atë që e kishte dikur ish ministrja e drejtësisë zonja Albin Haxhiu? Qasja, menaxhimi edhe grupi. Qasja, herën e kaluar, mendoj që ka qenë puro politike. Këtë herë qasja ka qenë institucionale. Janë thirrur KPK-ja, KGK-ja. Edhe atë herët ka pasur grupë punus, zoti Selimi. Po, në qëta grupi punus, institucionet relevante janë përfshi. Grupi punus është caktuar një janë shmërisht. Më kuptan, një minister ka vendos, filan fisteku, fistek filani, tjetri. Po, atë herët kanë qenë përfaqësues të shoqërisë civile, sikur se jo, që që keni zhvilluar. Po, por, Shtetet Bashkuarat Amerikës nuk kanë qenë to, Gjermania nuk ka qenë to, BE-ja nuk ka qenë to, nuk kanë qenë institucionet e drejtësisë, gjykatat, nuk ka qenë policia, nuk ka qenë OKI-ja. Aty ka qenë një paragraf vendimin e kalum, ftohet KPK, KGK ta dërgoj nga një përfaqësues. Edhe emrat e përveshëm. Edhe emrat e përveshëm. Po. Emrat e përveshëm me njerëz. Ata janë ekspertë të mirë, edhe janë juristë të mirë, se e njoh komunitetin e juristave. Por mënyra e përzgjedhjes është e njëanshme dhe është politike, që e bën sistemin të manipulueshëm nga politika. Edhe ata, unë e di që kishin punu mirë, ai grupi ekspertëve, por puna e tyre mund të shfrytëzohej për benefite politike, manipuluese për të arritur një performancë mediatike e cila nuk do të kishte rezultat. Që ky grup ka qenë grup për me bo një punë për një me. Ne kemi bo një punë për një me e cila është implementueshme. KPK-ja, KGK-ja, gjykatat, prokurorit, SBA, Gjermania, BE-ja. Edhe atëherët kanë thënë që kanë qenë të involvuar edhe mesada SBA-s edhe Gjermanisë. Nuk kanë qenë. Do thotë nuk kanë qenë, e kemi involvu na, se kemi shtin vendim. Kemi shku, kemi bo një round konsultimesh, i kemi tregu vizionin tonë. Kërja kemi tregu vizionin tonë, e kam përqafu që ta i sedar. Edhe i kemi fut në vendim, e kemi dërgu në qeveri. Qeveri është votu, kam punu 4 muj, e ka udhe shoshia civile, Florendi nga KDI-ja, një djali jarë zakonshëm, shumë profesionist. Edhe shoshia civile ka qenë aqe qashme që të përkrahet edhe nga KPK, edhe nga KGK. Dokumenti i vetingut është një dokument substancial, me skenare substanciale, skenare cila tash duhet të diskutohen edhe duhet që të analizohen nga ata që do të implementojnë. Na do të implementojnë këtë veting në mënyrë institucionale ashtu që kemi bo, na do të implementojnë partneritet me SBA-n. A presni në fakt, zotë Selimi, që qeveria ashme ta zbatoj, ta qej përpara këtë nismë që ju e keni marrë, saj për këtë reforma në drejtësi? Unë mendoj që ne mund të fillojmë qysh tash, sepse kjo nuk është veting politik, sepse nuk kemi dashur me bo veting politik, është institucional. Kjo është çështje nacionale. Me planin e juaj, do të ketë veting në prokurori, në gjykata, në polici, apo jo? Pra, vetingu i kombinuar, edhe prap, kjo është qëndrimi im, sepse nuk kemi dakordim. Se këto pikrisht është parë si, të themi, nuk po dëshironi të ngucni nga ona kritika e vetëvendosës ka qenë kështu të involvuarit, të themi, qoftë nga policia Kosovës, qoftë nga prokuroria, qoftë nga gjykata. Po, na kemi një dallim prej vetëvendosjes. Na nuk kemi dalë me fol fjalë të mëdha e me dështu në implementim, por na kemi punu e kemi rezultate. E kemi planin real të implementimit. Qeveria ka qenë 50 ditë, zoti Selim. Po, edhe na për 50 ditë kemi bë grupin, edhe pastaj ky grup ka punuar. Ka zgjat kjo nisë, që sa është që 3-4 muaj. Mundemi ta mosim, ajo qeveri ka qenë 50 ditë në funksion, edhe pasaj një 50 ditë dërsa u bo qeveria tjetër, një 100 ditë, njënkona ata një 3 muaj ditë. Aty, na kemi qenë 6 muaj ditë, do thotë 3 muaj më shumë, ndoshta, por punë cilat janë kryu për ta, 6 muaj ditë, është rekorde për 3 muaj të parë, për 100 ditë të parë,
është rekorde në dërgimin e ligjeve, numrin e ekstradimeve. Unë jam i një anshëm se e bartë institucionin, po të regojnë rezultatet gjithashtu. Numri ligjeve cilat janë procesu, numri ekstradimeve, numri memorandumeve, numri regulloreve cilat janë bo, është bo një pun e vërtetë edhe një pun e cila i ka kalu pastaj hallkat e filtrave institucional. Do thot i ka kalu qeverini, ka kalu parlamentin edhe ka shku në votim. Do thot nuk është bë punë e ngushme, po është bë punë profesionale. Po, gjarët të jashtëzakonshme gjatë vitit 2020 kanë qenë padyshim edhe ato ftesat, akt akuzat nga gjykata speciale, zoti Selimi, ka një fond nga qeveria e Kosovës për pagesat të akuzuarve potencial të avokatëve mbrojtës. A ka kërkesa për pagesa të avokatëve mbrojtës? Po, ato e kemi bo na, do thot Ministria e Drejtësisë. Kure ka marrë në ministrin, e kam po që një ligj i cili është votuar... Ligj i ka qenë, 2016. Po, një ligj i cili është votuar atëherë, kur janë votuar dhomat e specializuara, e obligon Ministrinë e Drejtësisë që t'i bëjë regulore urdhësat administrative. Po. Nuk janë bërë asnjëherë. Këto tri urdhësat administrative i kemi përpilu në afat rekord, edhe i kam nënshkru. Këto urdhësat administrative kanë qenë për mbrojtjen e të akuzuarëve potencial. Pas nënshkrimit tyre urdhësave është themelu grupi. Ky grup ka hyrë verifikim të AKI-s, për shkak që kemi dashur me i pas njerëz me pastërtinë dhe integritetin personal dhe etik dhe atë ligjor në nivel. Për shkak që neve na u ka godit pastërtia UÇK-s, na u ka godit lufta jonë çlirimtare, edhe ne kemi obligim më së pari ligjor, pastaj kombëtar për të mbrojtur këtë luftë. Udhëzimet administrative e bojnë mu këtë. Udhëzimet që kam nënshkruajtur ka bëu ministria. Është nda fondi prej 7 milionëve në Ministrinë e Drejtësisë dhe pastaj me një amandament të buxhetit, cilin e ka shty Alianca për Armërinë e Kosovës, që dohet ky fond, pastaj janë shtuar edhe 13 milion në buxhet rezerv, edhe jo 20 milion. Kanë ardhur kërkesa nga shumica apo disa prej të akuzuarëve potencial, sa kanë hyrë kërkesa janë. Nuk kisha dasht që të hyjnë në numra deri sot i aprovojmë pagesat, por po të ha fjalën këtu që do të lajmëroj me kohë se sa janë edhe sa fonde janë nda, sepse kemi obligim. S'ka pas as pak transparencë sa i përket ndarjes së këtyre fondeve, zoti Selimi. Po, e dim pse, sepse ata janë në proces. Ai proces ligjor i cili është atje, është proces që i ka dy palë. Palën e prokurorisë ndjekjes edhe palën e mbrojtjes. E kam qartë. Sa ka drejta pala ndjekse, prokuroria, ka drejta edhe pala mbrojtse. Kjo palë mbrojtse duhet me pas avokatin. Ai avokat e ka strategjinë e mbrojtjes. Në çdo moment që Ministria e Drejtësisë, pjesa e ekzekutivit, e rrezikon atë mbrojtje, ne marrim përgjegjësi, do të thotë, në uljen e shansave të mbrojtjes përballë barazisë së palëve. Barazia e palëve është kjo. Ne kemi qenë të kujdesshëm, jo transparent, të kujdesshëm. Jo transparent, zoti Selimi, nuk janë treguar asnjëherë faturat se sa mjete, sa para janë darë, edhe në të kaluarën. Ato fatura pikërisht, zoti Selimi, zoti Radina, kur ka qenë kryeministër, pati ndarë disa mjete financiare, qoftë për Sami Lushtakun, Suleman Selimin, vetëm kur kemi raportuar ne janë zbuluar asnjëherë. Ku e keni ditë ju? Sepse kemi të regu, sepse vendimet e qeverisë janë transparente. Jo, e keni majtër të mëshëft. Shiko, këto vendime... Ka qenë vendimi për procesim... Super i fshehur, zoti Selimi. Absolutisht jo. Vendimi për procesim të këtyre, për procesim të këtyre pagesave, është i klasifikuar. Vendimi për pages me pages... Se ka nevojt të jetë i klasifikuar, zoti Selimi. Me mbrojt polen, se ka marveshje me avokatin kushtrim. Unë nuk guxoj me ja rreziku mbrojtjen. Zguxoj, ministria nuk guxon me ja rreziku mbrojtjen. Se humbet barazia polve. Ato polë janë të barabarta, arbitri vendos, gjykatësi. Ato polë janë të barabarta. Zguzoj këto me rreziku e këto me fuqizu. Ose këto me rreziku, këto me fuqizu. Ka pasur një udhëzim administrativ nëse s'ka bëjt zotit Haradina i të nënshkruar pikërisht për këtë. Një vendim. Vendim. Vendim i klasifikimit. Po, vendim, ka qenë. Vendim i klasifikimit. Por, më lejoni të them që ne do t'i japim llogari popullit për parat e veta. Këto janë pore të taksapaguzve. Sa para janë do, këtë llogari do ta japim. Atëherë kur bëhet transferimi, këtë llogari do ta japim. Se unë duna me i raportu poplit parët e taksa paguzve t'juvet e t'mijat që i paguim taksat, sa jo nda për këtë mbrojtje, për këtë qëllim fisnik të mbrojtjes pastërtisë UÇK-s. Unë e kom obligim edhe ato të ta bëj publike në momentin kur të përfundohet i tër procesi. Dhe sot përfundohet i tër procesi është e rëndësishme me urujt diskresionit. Insistimit të gazdarëve të medjave nuk do të ketë asë një, të themi, konfirmim të pagesave që i bëhet avokatëve mbrojtës pa përfunduar procesin në tërësi. Jo, shiko, nuk do të ketë deri sot
procesi i këtyre kërkesave të përfundohet, por do të ketë llogaridhënie të ministrisë ndaj taksa paguzve se so pare i kemi do këtë herë në bas këtyre kërkesave. Ne do të bojmë to se kemi obligim për procesin dhe i sot transferohen apo disbursohen ato mjete, cila do të bëhen shumë shpejt brenda 2-3 ditve, këtë proces më duhet të arruaj, sepse është proces i klasifikum për llogarinë, për mjetet e harxhuara, për këtë mbrojtje, do t'ja japim taksa pagusit. Mos janë pak si shumë, zotit Selimi, 20 milion euro? Mos janë pak si pak, kushtrim 20 milion euro. Cilat janë parametrat që i caktuar në asojnë shumë, sojnë pak? Po dhe cilat janë parametrat që i keni caktuar të paguat për një orë një avokat? Parametrat janë në uzim administrativ. Sa ato është një orë një avokati, apo ato parametra, cili do të ketë të drejtën e vetë? Në uzim administrativ, uzimi administrativ është online. Momenti kër e kumë nënshkru e kemi bëtu. Ato i thotë, parametrat cilë do të miren parasysh për avokat mbrojtës janë. Tarifa avokatëve të Republikës Kosovës, tarifa avokatëve të Holandës, tarifa avokatëve prej nga vjen avokati, dhe këto tre parametra, do të jenë parametra cilë do të përcaktojnë, do të aprovohet apo nuk do të aprovohet kërkesa avokatit. Parametrat janë të caktum. Po, dhe tani flasim për një draft kod që është bërë se përket kodit të procedurës penale, të përfshihet zotë Selimi edhe gjykimin në mungesë. Çfarë përmban të tjera ndryshime kë kodiri? Pra, i kemi bërë disa ndryshime për cilat unë jam shumë krenar. Ndryshimi i parë është që të gjithë zyrtarët publik që kanë akt akuza do të suspendohen. Do të suspendohen më njerë. Në dhënë momenti kër ngritet akt akuza, je i suspendum. Kjo, edhe për shkak që ne i kuptojmë prezumimin e papajësisë, e kemi po që për shkak që kemi probleme korrupsionit, që personat cilë të vazhdojnë me mbajt pozitën, potencialisht ekziston rreziku që mund të ndikojmë prova apo ndëshmitarë. Edhe kjo është ndryshimi parë. Ndryshimi dytë është ndjekja dhe gjykimin mungesë. E kemi përmirësu një disa bariera të ndjekjes, për cilat Prokuroria Speciale për Krimet Luftës nuk ka mujtë me i gjyku në mënyrë efektive, edhe e kemi vazhdu, do thotë, jetë gjatësin e hetimeve për me ju dhonë më shumë hapsirë Prokurorisë për me bëhe hetimet më të mira. Gjykimin munges është gjithashtu është prezentu për herë të parë, edhe jemi gjithashtu shumë krenarë, sepse këto dy komende i kemi edhe nga Komisioni Venedikut. Do thotë, Komisioni Venedikut i ka aprovu. Tre, kemi para po një mënyrë ma efektive të konfiskimit pasurisë së fituar me vepër penale. Do thotë, ketë ata që i kanë vjedhë shtetin, atyre kanë mi u marë këto pare, edhe kanë mi u marë këto asete, me njerë, mënyrë efektive. Edhe e katërta që është shumë inovative, e me cilën jemi ndoshta prim globalisht, është që kemi prezentu nene për përdorimin e VTC-së, apo për përdorimin e metodave elektronike të mbajtjes së seancave gjyqësore. Na i kemi provu gjatë pandemisë, i kemi provu në Gjakovë, kemi provu në Prishtinë, në Prizrenë, na ka ndalë suksesshme. Andaj edhe i kemi prezentu si normat veçanta për në të ardhmen me i shfrytëzu telekonferencën si mënyrë efektive e zhvillimit të seancave gjyqësore. Pra këto janë katër të rëndësishmet. Pastaj, kemi bërë edhe disa ndryshime tjera të natyrës teknike, për cilat janë provu më herët që shkaktojnë pengesa, e cilat i keni gjithashtu të botuara në vefaqet të ministrisë. Po, këto katër janë shumë krenarë. Duhet ndalën të gjykimin në munges, shoqëria civile është kondër kësaj. A mendoni që është e dura? Po, mendoj që është e dura për dy... Arsyetimi tyre është që mund të ketë shkelje të drejtave elementare të njeriu. Me që gjykimi të zhvillojë në mungesë. Nëse është shkelje elementare e drejtave të njeriut me ndjek një kriminel lufte që e cilirë në Serbi, e cilin Serbia e mbron e nuk e ekstradon në bazë të konventave të drejtave të njeriut, atëherë unë nuk di çka me thonë. Nuk është absolutisht shkelje drejtave të njeriut, pasi që ne kemi probleme me ekstradim të kriminelve, cilë kanë kry krime lufte. Këta kriminel na duhet mi gjyku, me pru një loj drejtësie këtu. Edhe arritja e kësoj drejtësie... Një loj, po thoni drejtësie. Po, drejtësia ma e mirë është që te kishim personin fizikisht, edhe ta gjykonim këtu, edhe ta mbanim burë këtu, ta merë dhe dinimin e merituar. Por, gjithashtu kemi pas raste, kur dikush, për shambull, ka ik gjatë fazës para prake, dersa ju ka parashkru landa, dikun tjetër e nuk është mujtë të gjykohet në munges. Pra kemi pas disa raste ku kanë shku në vendet që nga s'kemi marveshje, për shembull ekstradimi, është parashkru landa dhe s'kemi mujtë me i vazhdu procedurat. Unë mendoj që gjykimi në munges është standard ndërkomtar, gjithashtu i aprovuar
edhe na u ka dhon drita e gjelbër nga Komisioni Venedikut. Do thot, ajo ka qenë filtri i cili e ka fut në këtë kontrolin e standardeve ndërkombëtare edhe të drejtave të njeriut. Po, flasim tani, zoti Selimi, për krimin e institutit për hulumtimin e krimeve të luftës, sot ka pasur një takim të grupit punuës. Pse pikrisht ditën e sot? Për shkak të përvjetorit të masakrës së Reçakut, e kemi mbajt një mbledhje të grupit të punuës. Masakra e Reçakut ka qenë kthesa e historisë tonë, për shkak që prej masakrës së Reçakut do të thotë ka ndryshuar e tërë qasja e botës, sepse është pa qëllimi i vërtet i Serbisë ndaj shqiptarëve të Kosovës. Në këtë masakur gjithashtu dhimbja jonë na ka dhënë forcë që të rindërtojmë, edhe kemi bërë këtë rindërtim, edhe ka qenë një datë e rëndësishme që të mbahet puna e grupit punus. Ky institut për hulumtimin e krimeve të luftës do të jetë një adresë në të cilën do të ruhet memoria jonë kolektive. Do të punsojnë 100 studenta të mirë, të cilë do të dalin në teren, do të mbledhin fakte. Ne kemi gjetë një person i cili është nga Drenasi nëse zgaboj, i cili e ka një arkiv të jashtëzakonshme të videove. Do thot me mira kaseta të videove të cilat do thot i ka sjell vullnetarisht të bëhet pjesë e këtij institutit. Struktura, edhe kemi në grupin punues të institutit, do thot çdo person i vullnetit mirë, ekspert, përfaqësues i shoqatave të zhdukurve, përfaqësues të thirrjes së nënave, përfaqësues të NGO-ve të cilat miren me këtë fush, janë pjesë e grupit punues. Po, çfarë, cila do të jetë struktura e këtij grupi, zotë Selim? Sot e kanë diskutuar, do thotë draftin e parë, detajet nuk i di, por do ta ketë një drejtor, do të ketë hulumtues në teren, do të ketë zyra në 8 qendra. A është më shumë ky takim i sotëm si një lloj marketingu politik? E dim që jemi në një lloj parafushate zgjedhore. Pa, kushtremone kur asnjëherë nuk u bë marketing politik me të vdekur e me të zhdukur. Jo, nga se instituti ka qenë i themeluar, ishte shuar pikrisht në vitin 2018 nga qeverisja pikrisht e kryeministrit Haradinaj. Vendimin kërë ku marë unë edhe ku më dorëzu në qeveri për me aprovu, do thotë kjo ka qenë dikun para një muaj gjysë, asë nuk është folë për zgjedhje. Do thotë është vendos atëherë, grupi punus është themelu atëherë, pastaj ka ndodhë zgjedhjet edhe kanë vazhdu takimet e grupit punus. Unë ka marë pjesë me takimin haps edhe në këtë takim, se kum pas të rëndësishme për përvjetorin e masakrës së Reçakut, nuk e kemi bo për zgjedhje, për shkak që e kemi bo para zgjedhjeve, edhe kjo është një çështje nacionale, cilën edhe sot e thash në hapje që do t'i mbes kushdo që vjen pas meje, do t'a ketë gati një brum të mirë që t'a bëjnë institut, meritat dhe t'i merë që ky grup punus, meritat nuk i merë ministri, as kryeministri, as prezidenti, po grupi punus edhe meritat i merë Kosova që e themelon një adres të ruajgjes memorjes kolektive. Po, kishte një nisë nëse nuk a bëjë edhe nga ishë ministria, zonja Haxhio? Po, ka qenë nisë me mirë, andaj e kam vazhdu njëtën. Jenë personat e njëtë? Unë i kam ftu personat e njëtë, përshka këtë angazhime, përshka më kam ftu kryetaren, kryesusen ati grupit e cila zonja Sheremeti, cila është një juriste shumë respektume, por përshka këtë angazhime, ashtu Fortuna, po Sheremeti e cila është një juriste e respektume, por përshka ashtu mu ka thënë që përshka këtë angazhimeve që i ka nuk mund të kyqet, përshka që së edhjune ligjeron në dykund jashtë, edhe andaj mu ka dash me bo një grup 3, po ideja e themelimit institutit nuk është ide ase Selimit, ase Albulenës, ase Abelardit, Hajredinit, po është ide e Kosovës. Me pasqenë e Kosovës, zote Selimi nuk ishë shu në vitin 2018, pikrisht nga qeverisë e Haradinaj. Po është shu në vitin 2018, sepse është bërë Departamentit i Drejtësisë Transicionale, por prap ka linë nevoja e themelimit një vendit, një adrese. Na bojmë politika publike, këto politika publike kanë afat maturimi këtë matën. Po pëse të pamenduara? Ato matën shien rezultatet, bazë atyre rezultatet veprohet. Po jemi këthyre së shpikim, ku kemi qenë maherë? Po jo, se po e bojmë një institut për ulumtimin e krimeve të luftës, cili nuk ka egzistu maherët në këtë kapacit... Po jo në këtë kapacitet edhe këtë format cilin për bon grupi punus. Ata kanë qenë të mirë, po edhe Departamentin Drejtësisë Transicionale nuk e ka kundërshtu themelimin e institutit, për shkak që edhe ata janë pjesë e grupit punues, pjesë përbërëse të njëjtit. Pra, pa marë parasysh zhvillimeve, ne politikat publike i bëjmë të e matë suksesin apo nevojen për të krijuar një politikë publike të re.
Po, dhe për fund, zëti Selimi, duhet ta diskutoj edhe çështjen e gjykatës komerciale. Po. Shumë parashitje publike keni bërë pikrisht për këtë temë. Edhe nuk do të ndalem. Edhe sot gjithashtu. Po, edhe nuk do të ndalem. Sa herë që të më jepet mundësia, ku me bo parashitje publike për gjykatën komerciale, është vepër madhore. Është vepër madhore sepse i shtohet një shtyllë e re sistemit tonë drejtësisë. Është punu prej USAID-it, prej Amerikanëve, është punu prej neve, ekspertëve tonë më të mirë. Edhe kjo gjykatë komerciale do të jetë një adresë për të gjitha bizneset, edhe për të gjithë qytetarët që punojnë në sferën komerciale. Pra, jo që kumbo shumë paraqitje, po mendoj që kumbo pak, so shumë duhet me bo, për me bo një ngritje të vedijës për të gjithë bizneset dhe qytetarët, se çka do të bëjmë. Ska zbulim epokal, zoti Selimi, nga se për, shumë shtete e kanë gjykatë elektronike. Unë jam jurist, edhe për mu është emocionuese kur ti vendoset një shtyllë e re sistemi drejtësisë. Për mua është emocionuese kur dora e padukshme që e rregullon tregun e lirë bëhet me një dorë dukshme të ligjit. Pra për mua është emocionuese edhe mund të mos jetë nga perspektiva juaj zbulim epokal, edhe ndoshta nuk është zbulim epokal, po për mua është jashtëzakonisht e rëndësishme. Edhe saher që të më jepet rasti, do ta bëj ngritjen e vedijes për benefitet që do t'i ketë Kosova me këtë gjykatë komerciale. Për ta bërë një përmbledhje kësaj interviste, a besoni që pas 14 shkurtit do të jeni sërish pjesë e kabinetit Ministri i Drejtësisë? Po, unë do të mendoj që varësisht prej koalicionit të arshëm, edhe ndarjes së dikastereve, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka kapacitetet mjaftueshme edhe për drejtësi, edhe për siguri, edhe për zhvillim ekonomik, edhe për shëndetësi, kështu që nuk e shoh problematike ne që do të jemi çelësi qeverisë arshme, nuk e shoh problematike që të ofrojmë kuadra për këto dikastere. Unë po hi me garu për deputet, a është qëllimi im. Pastaj ekzekutivi është një çështje e cila duhet të diskutohet dhe të vendoset në kryesi dhe në këshill drejtues. Po përmendi shpesh do të jeni çelësi i një qeverie të arshme, keni diskutuar, të themi me partitë të tjera me vetëvendosjen. Jo, ne kemi diskutuar për brenda partisë tonë që dumi mu mobilizu për ta bërë fitoren. Ajo fitoria është e jonja, sepse ne do të jemi garantuesit e qeverisë arshme. Edhe për këtë fitore ne na duhet mobilizim i plot për amushin president. Do thotë kjo është mobilizimi cilin duhet ta kemi edhe për ofrimin e programit qeverisës. Po, kjo amushin është... president do ta votojnë edhe të tjerë deputet, pikërisht edhe fituesit e zgjedhjeve. Po amushin president do ta votojmë edhe deputet Aleancës, edhe deputet tjert, edhe deputet të cilët e arrim 2/3 e kvorumit të uljes dhe 61, do thotë 2/3 që shkon 2 herë me 2/3 e pastaj 61, edhe mendoj që ka hapësirë të mjaftueshme që kjo ofertë, edhe ky opsion, të jetë opsioni i bërjes po, së koalicionit. Nëse ta zëm, vetëvendosja do të jetë e para, ata e tashme kanë kandidaturën, kanë zonjën Osmani, po, dje. Po, me që është arritur bashkëpunimi. Është, do thotë është shumë mirë, për shkak që është veprim i guximshëm, por mendoj që është e pakrahasueshme kandidatura e Ramush Haradinaja dhe Vjosa Osmanit, me gjithë fjalimet e saj të zjarta, mendoj që mungon dëshmia e kryerjes punëve dhe punëve reale. Mendoj që neve na duhet një president i cili është faktor unifikues e jo përçarës, e mendoj që Ramush Haradina e ka më shumë faktorin e unifikimit e jo të përçarjes se sa kandidatët tjerë, edhe mendoj që është e domosdoshme që të fillojmë kulturën e debateve të presidentëve, edhe kjo kulturë e debateve na përcjell edhe në zgjedhje të tjera, do thotë çdo 5 vite të cilat për president potencialisht në kuvent, po shpresojmë do thotë që ndoshta në ndërkohë a votohen amandamentet për zgjedhje direkte nga populli apo si do të jetë, po e kemi një shans që të tregojmë se kjo nuk ka ndodhur shpesh që të kemi tri pozitat e hapura. E kemi një shans të tregojmë, do thotë edhe kulturë debati, po edhe ta tregojmë ofertën tonë. Oferta jon janë Ramush Haradinaj, faktor uniteti, brenda dhe jashtë, Ramush Haradinaj një person i dëshmum për çështje nacionale dhe Ramush Haradinaj për president. Falënderit shumë për kohën, zoti ministri Qeshit në studio. Do ta shohim se si do të zhvillohen këto situata. Unë ju falenderoj edhe njëherë për gatishmërinë që ti jesh mesafir në Info 10. Falënderit shumë për ftesën, kushtim. Okej, atëherë të nderuar shikues, do të ndjekim tani një qëndrim deklarat të ministrit në detyrë të shëndetësisë Armen Zema, i cili ka prezantuar masat e reja lehtësuese ndaj pandemisë COVID-19 pas vendimit të qeverisë së Kosovës të marrë në mbledhjen e saj elektronike.
masat e cilat sot e kanë marrë edhe votën e qeverisë e Republikës së Kosovës, konsistojnë që në hapsinat të ndyllura ndaluhet grumbullimi qytetarëve në numër prej më shumë se 30 persona. Ndërsa në sheshet publike, parqe, vende publike, qendra rekreative dimrore dhe të ngjashme lejohet grumbullimi deri në 50 persona me parashtim të rastet të lejuara sipas vendimit në fuqi. Po ashtu, të gjitha turbimet publike të organizuara në hapësirat publike të gjitha formal ndalohen në jo më shumë se 50 persona. Masat për aktivitetet biznisore, që ka qenë edhe interesim i vazhdushëm edhe i kohëve të fundit, të gjitha grupeve të interesit, lejohet të theksoj se nga sot lejohet veprimtaria e tregjeve publike të automjeteve dhe kafshëve deri në 40% të sipërfaqes së kapaciteteve të hapësirës që ata mund të shfrytëzojnë. Ndërsa në masat specifike sipas komunave ne kemi rujt kategorizimin në atë që tash është të njohur edhe për ju edhe për komunat, duke filluar nga ajo më e lehta që është në të gjelbërtën, në të portokalltën apo të verdhën dhe në të kuqen. Për komunat të cilat kategorizohen në zonën e verdhë dhe të gjelbërt, kemi bërë lëvizje të orarit sa i përket punës së gastronomisë dhe aktiviteteve tjera publike, që nënkupton operatorët ekonomik lejohen të punojnë nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 22, po ashtu kjo vlen edhe për qendrat tregtare dhe aktivitete tjera më të vogla. Ndërsa shërbimet e hotelerisë dhe gastronomisë lejohen po ashtu të punojnë nga ora 5 deri në orën 22, ndërkaq pas orës 22 punojnë vetëm me shërbimin porosi me dërgesë. E njëjta vlen edhe për institucionet varëse të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe komunave, ku lejohet po ashtu të punojnë duke shfrytzuar vetëm 40% të hapësirës sipërfaqe të objekte përkatëse, gjithmonë duke respektuar manualin për mbrojtjen nga përhapja e COVID-19. Ndërsa masat me rrezik të lartë, që është në të kuqen, lejohet theksoj që lëvizja qytetarëve do të vazhdojë të jetë ndaluar nga ora 21:30 deri në orën 5 të mëngjesit, përveç për nevoja emergjente dhe shëndetësore të dokumentuara në mënyrë të përshtatshme, duke parashtruar nga kjo mas gjithmonë personelin shëndetësor të sigurisë, të drejtësisë dhe të ngjashme. Po ashtu, ndalohen hyrje dalje të qytetarëve dhe automjete në territorin e komunës përkatëse nga ora 21:30 deri në orën 5 të mëngjesit. Operatorët ekonomik lejohen të punojnë nga 5 deri në orën 21. Qendra tregtare po ashtu lejohen të punojnë nga ora 5 deri në 21. Dhe shërbimet e hotelerisë dhe gastronomisë lejohen të punojnë nga ora 5 deri orën 21, ndërkaq pas orës 21 punojnë vetëm me shërbimin porosi me dërgesë. Do të lidhemi drejt për drejt me gazetaren Saranda Alçiçi, e cila ndodhet në sheshin kryesor të kryeqytetit, atje ku do të zhvillojë një intervistë me përfaqësuesin e gastronomëve të Kosovës për të marrë reagimin e tyre të parë sa i përket vendimit të qeverisë për lehtësimin e masave ndaj pandemisë COVID-19. Përshëndetje Saranda, dhe nëse po më dëgjon, linja është për ju. Po, përshëndetje dhe për juve kushtrim në studio dhe për gjithë shikuesit e Info 10. Ndodhemi këtu tek objekti tek shoqata e gastronomëve, ku këtu kam në kryetarin e kësaj shoqate Veton Zukër, me cilin do të bisedojmë pra lidhur me masat e reja të cilat janë marrë nga qeveria e Kosovës gjatë ditës së sotme, e ku në këto masat e reja pra hynë edhe gastronomia, duke ndryshuar këtu orarin, duke zgjatur pra orarin për një orë më shumë. Përshëndetje zoti Zukër. Përshëndetje. Atëhera për në të regoni mendimin e juaj si shoqat lidhur me vendimin e fundit për masat e reja. Po kjo si mas, vish mas letësu se nuk është realisht, edhe normal që e kundërshtojmë, sepse kemi të bëjmë me një orë punjë që nuk nga ona ekonomike, si dhe mas sa është prek gastronomia, atëhere kjo nuk ka asë një levizje ekonomike të mirë ose në raport mirë me gastronomët. Kështu që na realisht nuk e pranojmë edhe nuk dojmë me qujtë mas pari mas letësuse, kështu që ne do të kërkojmë në përmjet shoqatës me rishikua dhe njëherë këtë vendim edhe të shqyqojmë shka për mujmë ndryshu diqka.
Pra, deri në orën 9 do të ndalohet pastaj, por do të keni mundësin me delivery dhe take away? Po, kjo s'ka logik, realisht ndalimi 9 gjys dhe take away, për shembol, derin, edhe pas orës 9, take away s'munësh me marë nëse ki ndalimi në ora 9 gjys, dhe me thonë është një kontradikt, edhe realisht është bonë, si shpëshjet, vetëm në një konvenim, nështë edhe për fushat elektorale ose politike që i kanë partit, në këtë rast edhe partia në qeveri që është, dhe me thonë, nuk ka këtu interes ekonomik të gastronomëve, sidomos të gastronomëve, po ka, si shijet, ka një interes të partive politike, në njërë që pushijet edhe mbledhjet e ty në qyshjen, edhe dhe me thonë, është një standart dy fish që është përdore dhe po përdore të ende, kështu që me të vërtet nuk është e drejt, sidomos për gastronomë, se jënë përsekutu prej fillimit pandemis. Edhe plus tash kur t'ja shtonë, që nas një rast nuk edhe takimet që i kemi pasë edhe me kryeministrin, dhe me thonë edhe për vendimet në kam premtu që kam e na thirë për vendimet e arshme, kam e naftu njëve edhe mu konsultu një që me bo një vendim të përbash që mësë dëmtuot as populata, po edhe ekonomia e gastronomisë si dhe mësë të jetë në gjendje ma normale. Kështu që nuk në kam ftu dhe vendimet i kanë marë krye vetin në këtë rast, edhe gjë që na gjithçysh jemi në kundërshtim me këto vendime. Cili është vendimi ose kërkesa juaj më saktë se? Po kështu kërkesa ka qenë shumë e thjeshtë. Ka qenë spaku deri në 19 me punu, edhe lëvizja e lirë sepse nuk ka logjik me u ndalu, sepse njerëz nëse veç e kështu mbyllet në orën 19, atëherë veç është një timing, një cikël i normal i punës e gastronomëve, edhe qarkullimi nuk ka logjik me u ndalu për banorët, për popullatën. Kështu që kjo ka qenë përpas edhe kërkesave ekonomike që i kemi pas, do me thonë edhe ndimesave ekonomike, ose në këtë rast pakos ekonomike që trimë e këmbis. Gjatë ditës sotme, qeveria ka ndarë edhe 3 milion euro nga buxheti për gastronomin, që është një këtë vendim? Kjo është një vendim i radhës, nëse analizojmë pak, shumë pakos e heq është vendim qesharak, edhe është me të vërtet edhe takimin që kemi pas, edhe për këtër, edhe për anën ekonomike, na ka premtu që ka me naftu në njërë që me i tregu edhe në analizat tona, njërë që me ditë sakt sa me qenë bugjeti, i rrimë e këmbjes në direkt në raport me gastronom. Dhe me thonë, ne kemi kërku me pas një linjë të veçantë për gastronomin, sepse është përsekutushëm, edhe me pas një shumë, edhe 5 fish ma e madhe në kemi realisht një analizë që kemi bojë, jo përfundimtare, neve dikun në bikë ofër 18 milion euro, që në mënyrë që me mbjetu kredit gastronomia. E tash vinë me një vendim, 3 milion euro, për rime këmbje, kjo nuk ka lidhe me rime këmbje. Kjo nëse i ndojmë krejt raportet edhe i shqyqojmë sa biznesin nga sënëmis, atëre nuk e di a mundet me imbulu me ka 170 euro nëse nuk ka bëj kamiro. Nëse ndojmë i këtu sa jënë dëmet për afërsirës që jënë të shpaktuar? Dëmet për fundimtare është problem tash me i cek, mirë po dëmet përgjësi të qarkullimit, sepse nga sënëmia kopë shumë sektore, ekstra tjere dhe të korporatave, atëre është ofër 100 milion që të sigurisht. Edhe në krasim e 3 milion, pra do të të është... Pa, është, qëta dhe ceka, është shumë qesharake në linjen e ndimesës për gastronomët, përsa qërësh për gastronomët. A ty nga pomë që këshin hi edhe sektor, do me thunë, linja tjera të gastronomisë, në këtë ras ishin nëse zgaboj edhe ishin edhe qendrat rehabilituse, që apo diju në ato, unë e mendoj që ato qendrat rehabilituse du të me hi onën e shëndëtsis, jo të gastronomisë. Që që me dërtet një vendim që nuk ka lidhe me rime këmbje saj për këtë sektorit gastronomisë. Tash do të mblidhen e ndoshta të kryonin ndë një? Po, sigurisht, na i kemi veç kërkesat, jemi në përfundim e sipët kërkesave specifike që i kemi, edhe takimet tash që po kërkonë edhe nga partit politike, ne përshkojme me ato kërkesat specifike për gastronomin, po këtot njëtë në kohë kemi mi dërgu në adresë dhe kemi dërgu në adresë dhe tash kryeministrisë edhe qeverisë të anishme, edhe po presëm të shjovën tjetër veç kemi me ndërmarë diqka, na kemi një presjen shumë të madhë dhe prej kolegëve dhe prej gastronomëve për protest, për shumë aktivitetet tjera që duhet me i kundërshtu këto vendime,
të shqyqojmë ka gjosa që javën tjetër eventualisht tonë të martën me mbojnë të një mledhje, edhe kemi me vendos për hapat e më të tjeshtë. Nëse nuk keni diçka për shtuar, një falemi? Jo, realisht të s'ka për të shtu asë gjë, vetëm se është, jenë vendime shumë dëmshme për gasonomet, sidomos për regionin e Prishtinës, dhe më thonë sepse që edhe këto kisha dashme e zgjatë pak së pjesën e Prishtinës, sepse Prishtina është një farë mënyre Kosova. Edhe ti nëse Prishtinën e manë në zonë të kuqe, atëherë Prishtina ka me qenë kryeqyteti, si kryeqytet edhe qyteti, i fundi që ka me dalë për zonës të kuqe, sepse krejt, nëse i shqyqojnë me banor, Prishtina rezident mundet me i pas dhe 190.000 max banor rezident. Mirë po ardhja, edhe njerës që jetojnë ekstra këtu, për shembull në për institucionet që punojnë, edhe i kanë adresat në për qytetet tjera, edhe në për fshatrat tjera, edhe jetojnë, po të njëtën ku jetojnë në Prishtinë. Atëherë, ka një disproporcion saj përket analizave që i bojnë, edhe testave që i bojnë në Prishtinë, edhe tani po i gjuhën Prishtinës krejtë. Kështu që edhe kjo është një padrejtësi që i bojët Prishtinës si qytetë. Faleminderit shumë, zotë. Faleminderit. Atëherë ishim drejt për drejt me Veton Zukën, nënkryetari i shoqatës së gastronomëve. Unë ua kaloj linjën në studio. Faleminderit shumë Saranda për këtë lidhje të drejt për drejt. Tani të ndëruar shikues të ndjekim një kronik që flet për një vendim të qeverisë së Kosovës, një prezantim që ka bërë kryeministri i detyr Abdulla Hoti sa i përket programit për rimëkëmbjen ekonomike. Mbi 222 milion euro do të ndahen për sektorët e prekur nga pandemia. Këto mjete do të jenë pjesë e programit të rimëkëmbjes të cilin e prezantoi kryeministri në detyr Abdulla Hoti. Si pas ti, nga ky program do të ndihmohet sektori arsimit me mbi 5 milion euro dhe bizneset e dëmtuara nga pandemia. Dërisa nga ky program prej 16 masave, do të ndihmohen edhe gastronomët, ani pse dëmët e tyre konsiderohen shumë fish më të mëdha, se sa ndihma që po u jepet. Kemë dhënë një shumë tjetër prej 3 milion euro, në bazë të premtimit tonë me sektorin e gastronomisë, pasi është sektori që është prekur më shumë nga vendimet e qeverisë për menaxhim të pandemisë, një shumë prej 3 milion euro për t'ju ndarë gastronomëve, hoteleve, restoraneve, salave të dasmave, salave të sportit, qendrave rehabilituese dhe të ngjashme. Qeveria ka ndarë mjete edhe për blerjen e vaksinës anti-Covid. Kem da 50 milion euro për shëndetësi, prej cilave 40 shkojnë për blerjen e vaksinës dhe 10 milion euro për blerjen e aparatave të tjera mjekësorë për menaxhim të pandemisë. Ndërkaq ministria në detyrë e financave Hykmete Bajrami ka njoftuar se personat që janë në skemën sociale do t'i marrin pensionet me rritje për 3 muajt e ardhshëm. Është nda shuma prej 13.5 milion eurove, bëhet fjalë për rritjen prej 30 euro të se cilit pension i cili merë më pak se 100 euro. Do thot nëse dikush sot e ka pensionin 90 euro, në 3 muajt në vazhdim do e marr këtë shtesën prej 30 euro. Qeveria ka vendosur që të vetë punësuarit me bizneset të vogla të i subvencionoj me 6 milion e 500 euro. Por një shumë e tilë po shihet si e pa mjaftueshme për odën ekonomike të Kosovës. 6.5 milion euro është jashtëzakonisht e pa mjaftueshme. Supozojmë që me 60 milion euro që kanë qenë të ndara herën e kaluar, bizneset i kanë përfitu mesatarisht nga 290 euro, tash me 6.5 milion euro mund të amërni me mend sa shumë atë që mund të përfitojnë bizneset nga subvencionimi pagave. Do më thonë do tjetë shumë jashtëzakonisht e vogël. Nga programi i rimëkëmbjes do të përfitojnë edhe sektorët e ekonomisë, kulturës e bujqësisë, derisa 7.9 milion euro do të jundahen komunave për menaxhim të pandemisë. Do të rikthehemi edhe njëherë lajmit të orëve të fundit të ndëruar shikues, ku ish zyrtari policor i policisë së Kosovës, Fadel Syleviqi, është gjetur i vdekur pranë avërsisë të liçenit dhe Badovsit, dhe policia e Kosovës ka konfirmuar për Kanal 10 rastin në përgjigjen e zëdhënësit të policisë së Kosovës, Bajram Krasniqi, thuhet se sot me datë 15 parë 2020, pak pas orës 14, policia është njoftuar për një rast
që ka ndodhur në rrugën që shpije nga Mati për të liçeni i Badovcit, ku një person dyshohet se është pa shenja jete. Policia me njëherë ka dalë në vendin e ngjarjes, ka kontaktuar familjarët e personit, si dhe ka ftuar prokurorin e shtetit dhe ekipet e mjekësisë urgjente. Në vend ngjarje, mjekët kanë konstatuar se trupi viktimes është i pajetë. Viktima është me inicialet FS mashkull, ekipet e hetuesisë dhe krim teknikes edhe në këto momente janë duke shikuar vendin e ngjarjes. Për informata të reja do t'ju njoftojmë me kohë, e thuat në përgjigjen e zëdhënësit të policisë së Kosovës Bajram Krasniqi. Me këtë informacion të fundit nga Policia Kosovës, të ndëruar shikues, do të përmbyllim këtë edicion të emisionit Info 10. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen, bashkë do të shihemi sërish, natën e mirë.